Përshëndetje shikues të nderuar. Afera e armëve e cila para 2 javësh në këtë studio u përmend nga një ish funksionar i Partisë për Prosperitet Demokratik, ka ngjallë reagime nga më të ndryshme të ish të burgosurit. Për të biseduar mbi këtë temë, sonte në studio të hapur kemi ftuar zotin Hysen Haskaj, zotin Shenasir Xhepi, si 2 ish të burgosur, dhe zotin Eshref Aliu, i cili tha se afera e armëve ka qenë projekt i shërbimeve sekrete të asaj kohe. Zoti Aliu, për ta filluar bisedën, a ka mundësi edhe një herë të tregoni qëndrimin tuaj se çfarë projekti ishte afera e armëve që ndodhi në vjeshtën e vitit 1993? Aktivitetet për gjetur një baraspesh në taborin e kundërt Maqedonas kishin filluar krahas dukurisë që ndodhin manastir, projekti Sinaptica, ku defiloi një sit i rregullt, ndash i quani paramilitar, ndash militar, ndash ushtarak, ndash paraushtarak, me uniforma, me grada ushtarake, me armatim, për të dëshmuar para populatës maqedonase gatishmërinë e tyre se fati i Maqedonisë është në duart e atij njësiteve që udhëhiqen nga DPMNE-ja. Prandaj, për të gjetur baraspesha, gradualisht më vonë, doli dhe projekti se Partia për Prosperitet Demokratik po armatoset. Unë kam thënë vetëm kaq. Dhe me këtë rast do të them vetëm kaq. Nuk ndjehem normalisht as indiferent, as i kënaqur që ka reagime për këtë çështje. Nuk jam i prirë t'i kuptoj reagimet se janë bërë për ta mbrojtur këtë të thënë timën dhe këtë realitet që njësoj bashkombasit e mi e din dhe e kanë parë. Këta janë 2 nga aktivistët, 2 dhe nga viktimat e këtij aktiviteti. Nga viktimat e shumta. Po, të këtij aktiviteti, me siguri, me bindje, ndoshta edhe nga më të thellat, se janë duke kontribuar për një punë krejtësisht të paqme, të mbarë dhe të domosdoshme për të arritur një shans, një mundësi të një baraspeshimi apo të një sigurimi të mbrojtjes popullatës në rend të parmatosur fare dhe një baraspesh, ndoshta e një force që do ta detironte anën e kundërt për ullje në tavolinë për një marrëveshje më të arsyeshme, më parafërsisht, më korrekte në korrigjim të pozicionit të palës shqiptare. Zoti Aliu, ka qenë apo nuk ka qenë projekt i shërbimeve sekrete? Ka qenë projekt, hiç mos u lodh 10 vjet, ky është projekt i shërbimeve sekrete, me të cilën në mënyrë të pajetueshme janë joshur individ brenda strukturës Partisë për Prosperitet Demokratik. Kjo nuk nënkupton se ata janë aktivistët. Por, ideatorët. Ideatorët. Zoti Haskaj, ju në reagimin tuaj që ma dërguat me shkrim me njërë pas asaj interviste, thatë se kjo është një gënjeshtër nga ana e zotit Eshref Aliut. Tani, keni ndryshuar qëndrimin apo ende e mbani atë qëndrim? Ju falenderoj që më keni ftyrë, ju jeni mediumi i parë që na jep mundësi sa do pak vetëm të hapet kjo çështje. Kalon 17. Natyrisht ne nuk pretendojmë se do ta zbardhim krejt këtë rast. 17 vjet dhe për të zbardhur ky rast, i cili ju ka kushtuar shumë shqiptarë, edhe ende ju kushton, këtu duhen të jenë prezent prej kryetarit të partisë, Elzat Halili, Moj Ndjeri Mitatemini dhe shumë të tjerë të Prosperitetit, të cilët direkt më kanë angazhu për organizimin, përgatitjen e ushtrisë shqiptare, e jo siç
u hodhën e opinion afera e armëve nga ana shqiptare dhe nga ana Maqedone paravojska. Duke u nisë nga situata e përgjithshme politike ushtarake, si rrjedhin punët nga Slovenia deri këtu, qysh në vitin 91 e pam të arsyeshme që të mirën masa për vetëmbrojtje. Qëllimi ka qenë që shqiptarët të organizohen për vetëmbrojtje, duke e parë rrezikun që i kanosej trojeve shqiptare, sidomos nga Kosova, Presheva, Maqedonia dhe gjithkund. Edhe për këtë arsye, prosperiteti e filloi. Unë s'kam qenë as antar i prosperitetit kur më kanë angazhu këtë. Herën e parë kur më ka ftu Indieri. Çfarë posti keni pasur atë? Atëherë kam qenë në komunën e Çajirit, kam punuar në mbrojtjen territoriale. Kur kam fillu këtë aktivitet. Kurse në momentin e burgosjes kam qenë ndihmës i ministrit në Ministrinë e Mbrojtjes vetëm 3 muaj. Sa për t'i dhanë aferës një kahje të duar, shërbimet sekrete, pushteti i Maqedonas edhe ata që ishin kyçur në këtë aferë. Do me thonë, ka qenë është apo nuk është gënjeshtër kjo që thotë zotëria Shefaliu? Sepse në reagimin tuaj thonë është një gënjeshtër e kulluar, nëse nuk e bëj mund edhe që citoj. Ishte një gënjeshtër e stilit të tij dhe të gjithë atyre që e projektuan dhe montuan siç e quajnë ata aferën e armëve. Ai, zotëria Shrefi e tha se këtu kanë qenë njerëz të kyçur që kanë qenë shërbime sekrete. Nëse ne jemi pjesëmarrës dhe kemi qenë të burgosur politik dhe jemi pjesë e kësaj afere, atëherë unë e kam kuptuar se edhe ne jemi pjesë e asaj që ka thënë zotëria Shrefi. Për t'i pastruar dilemat, mendoni ju se ky ka qenë projekti i shërbimeve sekrete apo ka pas thjesht synim kombëtar? Unë e kam marrë këtë si detyrë kombëtare. E kam pranuar detyrën edhe e kam kryer detyrën ashtu si duhet. Do thotë para burgosjes, veç para burgosjes 3-4 muaj kanë filluar aktivitetet dhe unë këtu e kam flakën e majit, maj 93, veç kur fillojnë përçarjet në... Do me thënë edhe ju keni dilema se kjo ide mund këtë zanafillën e vetë nga shërbimet sekrete, apo jo? Shërbime sekrete, por jo pa ndihmën e njerëzve të kyçur shqiptar, që e kanë ndihmu. Zotëria Xhepi, ju si e komentoni këtë që tha zotëria Shefi? Në rëma vjen mirë që në thirët atë që e tha dhe zotëria Askaj, për herë të parë mba 17 vjetëve po e cekni këtë temë. Unë spajtohem me këtë që e thot on general, zotëria Shrefi, në përgjithësi. Fillimi nuk ka qenë. Por e ngjashme është edhe ajo që e thot tani zotëria Askaj. Edhe zotëria Askaj, sa e kuptova unë, thot se fillimi ka qenë shumë i sinqert. PPD-ja si partie vetme në Maqedoni ishte obligueshme edhe moralisht në atë situatë kur digjeshte Jugosllavia, kur paramilitarët serb hyshin në fshatrat e Tetovës, Arkani, Shesheli dhe bëjshin ahengje tanë natën. Në fshatrat e Tetovës? Në fshatrat e Tetovës. Neve ishim të obliguar antarët, simpatizantët dhe gjithë populata, rinia e PPD-s, po edhe populata shqiptare, që t'jemi syqel në këtë drejtim. Unë nuk e di, zotëria Shrefi ka qenë prezent. PPD-ja ka marrë qëndrim në fshatin Forin. Kryesia e PPD-s me kryesinë e të Partisë Popullore, edhe është diskutuar për çështjen e sigurisë të shqiptarëve. Dhe është marrë qëndrim që të fillohet të formohen edhe njësitet shqiptare në suazat e PPD-s. Zotri Nevzat Alili këtë e thot edhe me një intervistë. Thot, unë me Kiro Gligorovin, a unë i kam dërguar ditë me veturën time në Shkup, te Kiro Gligorovi, prezencën e Kiro Gligorovit, Dosta Dimoska, Lupçe Georgieski, edhe të Mialkovit, ish ministrit indier i VMRO-s, Mitat Emini dhe Nevzat Alili ku është diskutuar për këtë çështje. Dhe Kiro Gligorovi va ka tërhek vërejtje. Se ju keni njësi para ushtarake, Nevzat e ka pranuar. Por edhe Lupçozi është drejtuese, edhe ju keni njësi para ushtarake që thot zotëria Shrefi Cernomarovi në manastir. Dhe në atë moment, indieri Mialkovi i çohet Nevzatit dhe i thot ma jep besën se ju nuk do të sulmoni Maqedonasit. Unë do t'ju armatosi me armatimin të cilin e kam marrë mbi 80.000 copë të mbrojtjes territoriale të Maqedonisë, e cilin e posodon të VMRO-ja. Unë do t'ju armatosi që të mbrohemi bashkë. Por? Aktivistët në të gjithë të tjerët u bashkangjitën thirrjes së partisë.
që të bëhet mbrojtja. Jo, a keni qenë në dieni atëherë për këtë takim që e ka zhvilluar kryetari i partisë zotin Nevzat Halili me kreun e shtetit, gjithsesi me palën Unë kam dërguar me Maqi. Do të për detajet e kam fjalën. A keni qenë në dieni se mund të keni dërguar me makinë? Është diskutuar për çështjen e sigurisë në Maqedoni. Por këtë takim e ka siguruar Kyro Gligori vetëm për t'ia thënë Nevzatit se ne kemi dituri se ju bëni ushtri. Por Nevzati atë se ka mohu. Sot e kësaj dite Nevzati e thotë se se puna jon ka qenë gjysë ilegale. Dhe unë shpesher edhe Nevzatin edhe zotrin Mitatin e ndjerë e kam pyet, kjo puna jon, si do t'ja del? A e kemi këtë mshefësi totale apo çfarë është? Jo, ne tha po nuk mundesh ta mshefësh një gjë kur aktivistët tonë në teren mbledhin të dhënuna për uniformat, për numrin e kputucëve edhe këte, edhe të teshave. Më falni edhe këte. Kjo ishte ideja e jonë të cilët u burgosum, po edhe shumë të tjerëve, se kanë qenë të kyçur 22.000 veta në 22 brigada. Për mbrojtjen e popullatës. E tash, këtë që e thotë se shërbimet sekrete e shfrytzuan këtë rast. Se neve ndërprem punën në qershor të 92-shit, kur veç u themelua armata e Maqedonisë. Ku një subjekt mbrojtës u themelu në Maqedoni për ta mbrojtur popullatën dhe policia. Armata e Jugosllavisë u tërhoq. Dhe ne atëherë ndërprem punën. Pas kësaj datës shërbimet sekrete futen në bashkëpunim me organet partijake. A nuk ju duket pak naive për shembull edhe për periudhën që flisni ju, me vetë faktin që e ka ditur Kyro Gligorovi atëherë këtë organizim, Ljupço Gjorgevski, Dosta Demovska, Mjalkovi që e ka ditur. Do thotë që nga fillimi ju paski qenë të kontrolluar nga shërbimet sekrete. Jo kontrolluar, ato vetëm kanë pas një uri se PPD-ja organizohet për mbrojtje. Të kesh një uri do thotë të kesh qasje edhe në aktivitet. E drejta e çdo populli është të vetë mbrohet. Kur nuk ke ti një shtet, organet legjitime të formuara të shtetit, kush duhet ta mbron popullin? Cili ka qenë sipas jush qëllimi i organizimit të atij formacioni atëherë? Ta mbrojë Maqedoninë apo të mbrojë territorin shqiptar? Apo të krijojë Shqipëri? Jo, ta mbrojnë shqiptarët, ti mbrojnë. Se i vetmja parti ishte Partia për Prosperitet e cila udhëhiqte me popullin. Populli ja kishte dhënë votën. Zotë Aliu, vërej se nuk pajtoni me këtë që i thonë bashkëforcë. Jo, mund parandjenjen e ketë ndoshta pjesërisht të gabuar. Unë absolutisht nuk ndjej asgjë të kundërt nga kjo që thotë Shenasiu, se thelbi i të vërtetës është ky. Pse unë këto punë i di edhe drejt për zdrejti dhe i kam ditë në kohë, sepse janë zhvilluar aktivitete përmes takimeve, jo mbledhjeve. Mbledhja që përmend Shenasiu është fundi, do të thotë droja e qartë e tyre se shqiptarët do të bëjnë një punë shumë serioze e cila duhet të ndalet dhe duhet shfrytëzohet mjerisht siç u shfrytëzua në dobi të pozicionit të tyre dhe viktima dolën vëllezërit e mi, pra partia. Shihe pse ka të drejtë. Bandat dhe kërcënimet e Sheshelit, unë juve nuk ju zemrohem, jeni më të ri dhe aso kohë për para aktivitetet që ishin në dëm tonin, flitej më pak. Kërcënimet ishin të drejt për zdrejta dhe rreziku duhet ishe budall dhe të mos e hetoje se është krye kput mbi ne popullatën tonë, e drejta mbi subjektin politik i cili mira keq për bindjen time edhe mblodhi një strukturë mjaft të mirë, por edhe bëri një program i cili kishte një taban shumë të shëndetshëm dhe funde krye kishte të drejtë. Në këtë drejtim të çështjes armëve, bisedat janë nisur. Ne, fshatrat tona, dhe është e vërtet, kjo është një sinqeritet, le të quhet naiv, le të quhet guximtar, le të quhet i gabuar, i kryetarit që në takim në mbledhje tha se duhet bisedohet. Tash cikrimat nuk duhet t'i marrim, ka pas bindje zëra se herët është bisedohet, duhet ta kryjmë punën. Po s'cila ka qenë puna? Në përfshatra duhet të organizoheshin roje.
minimumi 3 armatosur, do të thotë në cilësin armën e jep shteti, që për çdo eventualitet mbahet roje, ne kërkuam 6 deri 9 fshatar. Varësi, ndoshta edhe më shumë, nga numri i fshatit. Për çdo sulm të befasishëm të jepej një alarm. Kurse armatimet të sigurojnë nga shteti. Po, puna ka qenë fillimi, ka qenë py. Do të thotë, ata du të kenë armë legale, do t'i caktoj njerëzit partia, jo shteti. Partia. Biseda ku unë kam marrë pjesë ka qenë kjo e këtilla. Ma tutje kanë devaluar sendet pastaj, ose janë zgjeruar, e përmendi se është themeluar se partia është mbledhur dhe e ka analizu çështjen ka vendosur. Unë e besoj plotësisht këtë që s'ka nevojë edhe ta kisha dëgjuar, unë e kam ditur se njerëzit janë angazhuar. Unë kam pa dhe ftyrat e tyre, dhe reagimin e tyre, dhe qefin e tyre, dhe mërzin e tyre. Por nuk dua të shes mend, gjithnjë kam mbajtur breng, kjo puna do të mund të mbahet në dorë të mbrohet, apo do jetë në dëm tonin. Parandjenjen. Këtë muhabet që këtë takim që e bisedon me Gligorovin, ka mundur tjetë kështu plotësisht, po unë nuk kam nevojë nuk ndje nevojë ta komentoj, as ta përkrah e as ta hedh poshtë, sepse është dashur pak të mbahet llogari më tepër. Mjalkovi ka pas shumë prirje të jetë më besnik dhe më i afërt. Mjalkovi nga shpirti i tij, nga gabimi i tij, apo nga një sinqeritet, sepse ai deklaroi në çast se edhe në venat e tij rrjedh gjak shqiptari, prandaj kjo është e vërtetë. Ne duhet njëherë t'i përzëm prej këtu, të marrim shtetin dorë dhe armë, bile aty ku kam qenë unë, ka thënë 100.000. Faret pa përdorur, unë do t'ja u dorëzoj. Prej kanë do t'i merr ata? I kanë pas në magazinet territoriale, zbashku me dokumentacionin, ua kanë ndru vendin dhe i kanë siguruar. Unë do t'ja u japë. Zoti Aliu, kur jeni bindur se kjo është projekti i shërbimeve sekret? Keni qenë të bindur në vitin 1993? Jo, unë i kam drojt me kohë çështjes strategjike të bërit politik. Atëherë pse nuk i keni alarmuar shokët tuaj se po futen në disa lojra në cilat do të kontrollohen më vonë nga shteti? Unë nuk kam pas njohuri kush ku është, çysh është, çka. Megjithatë ju keni pas as autoritet sa që t'i alarmoni shokët dhe të thoni që mos futen në lojra. Unë kam bërë aktivitet dhe nga ai aktivitet ka pasur vetëm gjëra pozitive, por nuk jam njeri që rrëfehem. Unë i kam bërë pse e kam ndjerë borxh se duhet t'i bëj. Dikush ka folur shumë e punë ka bërë pak, dikush është përpjekur të bëj punë. Edhe kështu. Prandaj unë nuk e kontestoj. Kjo është një vërtet shumë e madhe. Tjetër është dimensioni. Mua tash mbrengos kjo punë. Çështja e aferës së armëve është quajt aferë dhe unë e kam emërtuar aferë. Unë nuk jam futur çka ka qenën. Zoti Askë, si ndjeni tani pas shumë... Ajo është temë krejt tjetër. Dhe kjo është krejt temë tjetër e aktivitetit të bashkëpartiakëve të me. Ta parashtoj pyetjen pastaj. Si ndjeni tani pas sa vitesh kur e shihni se ju kryekput pas keni qenë mbas të kësaj që po thot Zoti Aliu, Zoti Rahimi, Zoti Rexhepi, por edhe ju, se ju drejt për drejt pas keni qenë të kontrolluar nga sistemi i asaj kohe. A ndjeni të tradhtuar, a ju duket ky veprimi juaj naif apo Po sigurisht se ndjehemi të tradhtuar, qëllimet kanë qenë të shumta. Afera mas pari ka pas qëllim shteti se ka qenë në prag të pranimit në Kombet e Bashkuara. Edhe i duhej një destabilizim i brendshëm, për atë u montu afera armët, por ajo që na bën neve në një mënyrë ju hakmar edhe Maqedonisë, se Maqedonia u pranu atje me emrin e përkohshëm, që ende sot e mban, duke mendu se do ta
shfrytëzoj rastin e aferës së armëve edhe bota do të mashtrohet edhe ta pranon Maqedoninë me emrin kushtetues. Sot e kësaj dite dihet se si është e pranuar Maqedonia në Kombët e Bashkuara. Qëllimi i dytë ka qenë aspekti material. Në diasporë janë mbledh shumë të holla për armatim dhe këto. Askush nuk ka dhënë sot përgjegjësi për ato të holla. Kinse me aktivitete partijake janë mbledh të holla. Mandej për shkak të aspektit material u bë dhe përçamja e dy krahëve të prosperitetit. Edhe atë shfrytëzuan shërbimet sekrete. Mandej afera u shfrytëzu për rekrutimin e bashkëpunëtorëve dhe kodazhve të ri shqiptar, sepse këtu nuk jemi dënuar vetëm ne 10 vetë. Unë e kam këtu listën e dënuar me mbi 200 vetë gostivari, që janë marrë nga 2, 3, 10 pushka automatike. Këtu e kam listën. Mandej afera akti i aktakuza është ngrit 3 muaj pasi jemi burgos neve. Ditën e fundit është burgos Mitat Emini. Nuk është burgos Mitat Emini me neve. Po është burgos 3 muaj, 2 ditë para se mu ngrit aktakuza. Pse? Sepse shteti u duhet shtet të na liroj neve, nëse nuk gjeni një njeri që do ta lunë rolin e komandantit, edhe të ngritet aktakuza, të vihet në vendin e parë Mitat Emini, tashmë ndjerë, nuk du të flas, por e vërteta është kjo, se Mitat Emini ka qenë vetëm një natë me neve në burgun e Idrizovës, edhe mandej filloi procesi i montum të cilin nuk e përcjellnin mjetet e informimit, as në gjuhën maqedone, përveç veçerit, që ishte në shërbim të shërbimeve sekrete dhe bënte feltan, edhe ai shkruante feltanin me montime që i kishin. Çfarë grade keni pasur në atë formacion? Unë kam pas gradën e rregullt, gradën major kam qenë. Në formacion? Në formacionin para ushtarak që e keni themeluar, se ju sigurisht keni pas një strukturë tuaj të brendshme organizative. Unë kam qenë komandanti një njësiti, kam qenë, edhe s'kemi pas neve gradat, duheshin mandej të avansohen njerëzit, ato gradat që i kemi pas në shërbimin civil, i kemi pas mandej ka qenë vetëm përgatitja për vetë mbrojtje. E ju dha tjetër kahje kjo, mandej qëllime tjera ka pas. Këtu veç shife që gazetat maqedone. Thot, me urdhrin e generalit Mitra Arsovski bëhet shkatrimi i Sinapticës. Këtu ka qenë marrëveshje e dy partive. Maqedon ta formojnë Nacionalna Garda, që i thonë. Sinaptica, kurse shqiptarët ta kenë mbrojtjen e vetë në rast të rrezikut. Sepse kanë ekzistu kushte atëherë që të bëhet një ushtrie përbashkët për të mbrojtur nga veriu, nga serbët. Por maqedonët e organizuan në një rënan, Partia Prosperitetit. Ka një dallim. Sinaptica nuk u burgosën. Nuk u burgosën. Ata s'u burgosën. Ata i lajmëron. Shqiptarët u burgosën. Atëherë zoti Aliu ju keni Roli, unë këtu kam një dyshim. Roli i shqiptarëve të cilët ishin pjesëmarrës në qeveri. Ku është këtu roli? Derisa është marrë një qëndrim për një mbrojtje, ndash palës maqedone, ndash palës shqiptare. Është marrë një qëndrim për mbrojtje. E tash pasi kalojnë rreziqet. Njëna palë, kushtimisht jo falet, po shiqohet për gishta dhe lirohen, nuk burgosen, kurse pala tjetër shqiptarët më njëherë burgosen dhe formohet një aferë. Zoti Aliu, ju atëherë keni qenë strukturat larta të partisë. Pse keni lejuar atëherë pasi që paska qenë organizuar paralelisht me Sinapticën edhe kjo punë për shqiptarët? Pse keni lejuar ju si PPD atëherë që të arrestohen vetëm shqiptarët? Është mirë të bisedoni me kryetarin e partisë. Megjithatë ju nuk keni qenë rastishëm. Për asnjë shqiptar, absolutisht deri më sot, atë burgoset ajo nuk është konsultuar shqiptari. Por? Mendoj për shqiptarët që kanë pas orientim të qartë dhe një strategji për të realizuar barazin, nuk mendoj vetëm emri shqiptar. Mas pari shife e juja është të pytni, detyre gazetarit është të gjërmoj, të zhbiroj, të merë informacion sa më shumë. Mjerisht unë informacion shumë nuk kam. Unë për orientimin për armatosje kam kuptuar mjaft vonë. Bisedat që kam bërë më shtë se gjoja kjo punë është bërë në emër të një konspiracioni që mund tjetë
Zdin qëfar koke, po në një kokë të menqur s'ka pas konspiracion, për vetë faktin se biseda është bërë në vend zyrtar, me njeri zyrtar, me njeriun e partë shtetit, votën e të cilit e ka pasë edhe prej nesh, si e pse planifikonin do njëherë pa këtë punë e bisedojmë se është ma e letë, dhe sa leta fështire mori votën Gligorovi dhe çka bërim atutje. Këto janë punë shumë të thellat, komplikuara, po çështja është se funde krye, dhembja është pse ky aktivitet me një bindje për të realizuar diçka që është e frytshme, e nevojshme dhe e dobishme, psoi një fiasko dhe i përmirësoi pozicionin shih vetëm nacionalizmit Maqedonas dhe pal e humbur, e përdhosur, e maltretuar doli vetëm ana shqiptare. Kjo punë duhet të sqarohet dhe njerëzit që kanë pjesë në këto punë kanë një bërgjë të vogël. Bare me emër mbi emër, nëse nuk i mbledhin, ta formulojnë gjithve bashkë që kërkojnë një falje të sinqertë si vëllezër. Kush do të kërkoj falje sipas jush me gjatë? Duhet kërkoj partia be vëlla. Kush? Jo baba im është në butel. Partia është subjekt juridik, megjithatë ka individ. Po, kryesia kush? Normalisht njerëzit që kush në kryesi? Po unë nuk kam angazhu, unë e kam njohtë Shenasiun si njeri. Sipas jush kush do si të kërkoj një falje? Aktivist. A qka ka bërë Shenasiu? Unë kërkoj falje askush. Se të zhgënjim është edhe kryesia, edhe partia, edhe neve parke, edhe krejt populata është e zhgënjuar. Por pse erdhi, unë dëshë t'ju them edhe këtë, pse erdhi deri te afera? Afera ndoshta nuk do të vinte, sikur rrjedhat politike, se dashë për dashë çështja politike është direkt e lidhur me këtë. Sikur rrjedhat politike në parti shkojshin mirë. Po në parti fillun kacafytjet. Kur fillun në aspektin politik kacafytjet mrenda. Elita e cila ishte instaluar komunjarët, të cilët ishin instalu në parti. Kush ishin ata komunjarë? Ish komunistët. Kush? Plot kishte, plot, është me emën t'i përmendi. Më kryesorët, si deputet që kemi pas, si ministra, krejt, të cilët kur e panë se humbin fuqinë. Në Partinë për Prosperitet filloi një rrym, dul një grup njerëzish të rish, të cilët e hetun këtë gjë. Se e çojnë avazin e komunizmit shqiptar, duke menduar se janë ende në komunizëm, se patjetër duhet t'i ndigjojnë punëdhënësit. Fillon lëvizjet në Partinë për Prosperitet. Mbrenda, atëhere filloi pushteti të shtijë gishtat dhe të përzihet në mes këtyre përçamjeve. Dhe ta organizon edhe ta bën edhe këtë çështje. Depërtimi i pushtetit, nëse mund të themi kushtimi është ashtu paska qenë që në fillim, sepse zatën edhe vetë e pranuan se Kiro Gligorovi e paska ditur, e paska pas njohuri për të gjitha këto. Nuk kanë qenë nën kontrollin e pushtetit në fillim. Fillim organizimi nuk ka qenë nën pushtet. Se të gjithë ata njerëzit e sinqertë kanë pranuar një thirrje të tillë për mbrojtjen e popullatës. Shihoni, flasim për vitet 91. Shumë kollaj është sot të flitet 2010. Asnjë subjekt nuk ka pas mbrojtës. Vetëm Partia për Prosperitet ka qenë si fuqi politike, pa çak edhe fuqi ushtarake për mbrojtjen e popullatës. Populli syti ka pas në Partinë Prosperitet. Aty ka pas. Dhe partia obligim morale ka pasat, që të bën një organizim. Sa kemi qenë neve taf tash për atë organizim, është çështje tjetër. Zoti Askaj, vrasjen e Halil Latifit nuk e përmend askush nga fshati i Gërçës. Nuk e përmendët as ju këtu. Po, në aferën e armë ndodhe edhe një humbje jete. Ai ishte një nga Gërçeci, unë personalisht nuk e kam njoftur, po kam dëgju fjalë të mira për të. Se si ka ndodhur ajo, e din organet e shtetit e din. A është vëra, apo është nga smundja, si ka ndodhur rasti, personalisht nuk e di, ai ka qenë sipas informata në stacionin policor të Karposhqit. Edhe aty ka ndodhur rrahja, maltretimi, edhe pastaj në opinion është lansuese ka vdek prej zemrës, infarkt. Po nuk është
temë kryesore. Disa gjëna janë shumë... Megjithatë duhet përmendur se ai nuk e ka trajtuar asken. Duhet përmendet edhe ajo nuk... Shumë gjëra nuk janë zbardhur. Kemi edhe një viktim. Që neve në 91-shën, partia e din atë shumë mirë. Neve kemi organizuar njerëzit, kanë qenë stërvitje jashtë, e din, shërbimet sekrete i din, krejt kush kanë qenë. Po duke fillu prej komandantit legjendar Adem Jashari, e deri te gjithë njerëzit kanë qenë Maqedonisë, Preshevës, Bujanovës, Maqedoni, krejt ato janë stërvitur në Shqipëri. I din partia. Zoti Aliu, sa ky rast, mos ta quajmë afere e armëve tani, që mos preket dikush, e ka bërë peng PPD-n në funksionimin e mëtejmë në qeveri, do të thotë nga 94 e tutje. Kjo aktivitet e ka përshpejtuar procesin e ngulmët për ta shpërbërë sa më shpejt. Sepse prosperiteti edhe në plan strategjik të veprimit politik nuk ka bërë asnjë lëshim për cilin vlerësimi ka qenë se mund ta dëmtoj pozicionin tonë. Prandaj është kërkuar ndihmë edhe prej partnerëve të ndryshëm jashtë Maqedonisë për ta përshpejtuar procesin e zhbërjes. Unë të kisha qenë, për shembull, në parlament, shëndosh. Nuk do të ndodhte me asnjë mënyrë, deri në atomin e fundit, dorëheqja e kryesisë. Sepse dorëheqja e kryesisë në atë mënyrë që u bë, ishte një mesazh shumë i hapt, shumë i qartë, shumë i dhëmshëm, shumë i ulët i shkatrimit të një shprese të vetme të shëndetshme të shqiptarëve për të ecur para. Dhe shfrytëzoj rastin që ta bëj publike këtë punë. Kanë ardhur nga partia 4 njerëz të më vizitojnë në spital dhe me një farë lehtësie më njohtuan se e shkarkuam kryesinë. Kush janë ata 4 individ? Atë unë e di. Tjetër herë do ta lexoni ndoshta të shkruar, këtu se ndjet nevojshme t'i përmendi. Po janë gjallë me përjashtim njenit që ka vdekur. Dhe më thonë u bë kjo punë. Unë i dëgjova, por isha edhe në hallin tim. Po u mërzita shumë. Edhe ju thash, faleminderit për vizitën, a e shkarkuat degën e Tetovës? Jo. Pse ju mendoni se është mirë, po ne jemi marrë vesh. Me kënd që kanë marrë vesh, që kanë marrë vesh me zotri Mendu Thaqin. Çka që kanë marrë vesh? Se ata nuk kanë asnjë kërkesë, vetëm kanë informata se duhet shkarkohet kryesia që të shpëtojmë dhe ata do t'i bashkangjiten prosperitetit, bile pa kërkuar edhe poste. Dhe unë humba durimin dhe thjesht i përzura. Bashkëshortja më bëri vrejtje, nuk u dasht, i smutje kanë ardhur me të pa. Pse e humba durimin? Po e humba durimin se ajo është një budallaki të mërshme. Duhet t'jesh krejt i pamend të bësh hapat atilla. E tash ku qenë kam bështet, unë nuk di ndoshta ky njeri është aq i aftë, aq i mirë, ka ndonjë magji ti ysh njerëzit me një takim. Dhe u thash se asgjë nuk ndodh ju kështu siç mendoni. Dhe mbas ndodhi 4 dita 5, unë kam dalë prej spitali dhe në parlament i kam mbledh dhe u kam thënë çka ndodh. Dhe ato punë shkuan ashtu. Shkarkohet njeni, shkarkohet tjetri. Çka lipën emisarët e zotrisë Ali Berishës këtu? Çka bën? Përshpejtu në hapin, pse unë kam ditë ta kuptoj Sali Berishën dhe unë nuk i bëj lajka në jetë kërkujt si kam bërë, s'kam nevoja sa ti t'i bëj. Nuk jam i bindur se ai e ka bërë me qëllim të keq këtë aktivitet për shturjen e prosperitetit. Edhe ata e kanë manipuluar njerëzit që kanë bërë kontaktet. Kryesore humbi thjesht
ajo përbërje që duhet të ecë të punët. Ma të që është e vërtet kjo që tha dhe pushteti e shpejtoj tash situatën të mos i del prej dore, se prosperiteti nuk zhvillonte më aktivitet. A që ta din këto dy vlezrit e mi, unë kam bërë vrejtje publike edhe në Qershi, kam porosit njerëz, mos ipni pare, absolutisht se prosperiteti nuk ka ma ato oset. Ndet jetë gabim, unë jam i gatshëm të pranoj atë gabim. A e she, as nuk e fshe. Zoti Askaj, kam një pyetje. Flitet se në atë kohë në vitin 94, gjithsesi 93 këtu nga rajoni i Shkupit janë dorëzuar armët vullnetarisht nga strukturat të PPD-s. Sa ka të vërteta në këtë? Po shiqani këtu para se me na burgos, neve 3 persona janë largu për në Turqi nga ana e prosperitetit. Edhe ata e kanë pas evidencën dhe kanë qenë përgjegjës për armë. Ata persona janë kthy mandej në Maqedoni, mbasi është ngrita këta akuza, mbasi ka mbaru i gjithë procesi, dhe kush si e kanë dorëzu, ato i din vetë partia. Sa ka pas pazarllëqe për këmbim postesh, atëherë me Kiroj Gjorovin? Do të dorëzohen armët për të fituar poste më Po, tepër. ato i din më mirë partia, Nuk që ka sa pas ministra u pazarllëk banë, për sa ambasador shkon në Kroaci, në Sloveni, sa vende, sa poste, Një sa zyrtare. u shfrytzu e gjithë kjo, u shfrytzu nga disa struktura, mirë pa ajo ishte në dëm të partisë, sepse partia u shkatërru. Faktikisht, do është tani një mënyrë edhe pa dije, ja bëri varrin vetë vetës partia, dhe sot nuk e kështë. Vetëm pak në lidhje me atë që Jemi nga fundi e kemi... përmendi Sali Berisha. Se armatimin ja është dorëzu vullnetarisht. Është e vërtetë se është dorëzu në Shkup vullnetarisht. Me antarët e prosperitetit të cilët kanë qenë funksionarë të PPD-s, angazhimi i tyre direkt me ministrin Fërshkovski, Kush kanë qenë ata? Ismet Ramadani dhe Naser Zyberi. Të dytë janë angazhuar që armët vetë ata t'i dorëzojnë dhe mos bëhet dëbuj, mos burgose njerëzit. A kurse në Tetov, nuk është bërë një pazarllëk i tillë. Nuk kanë pasën Tetov funksionarë të cilët do ta bëjnë këtë gjë. Policia pjesërisht dinte ku janë armët. Pjesërisht nuk i dinte. Ata ngelën pa ditur deri në 2001, ku 2001 u shfrytzuan ata armë. Edhe jo pak, po shumë armatim. Ata pjesë për të cilët disa funksionarë të PPD-s i dishin, vetëm 4 vende. Në ato 4 vendet i murën dhe i burgosën. Ata 4 djelmosha i burgosën dhe i burgosën pas 6 muajve. Jo me njëherë me ne. Pas 6 muajve. E dini pse? Pse ata djelmosha ishin në aktivitet kundër funksionarëve të PPD-s. Prandaj dhe u burgosën pastaj. Edhe një pyetje për në fund do ta mbyllim mision. Zoti, E mbyllim, vetëm du të them se mjerisht them, mbretëronte një kaos i një vrapi shumë të shlirshëm të grumbullimit të materialit për t'i paditur njerëzit. Edhe vetë fakti se ditën që prosperiteti i hodhi të dhënat në disk që mban 40 vjet, nuk prishet, dhe me njerë në mbrëmje shërbimi e mori, e siguroi, është të shqyqare zban me që i nati, se punt një mëtsira gati, pushteti i ka ndjek, ja ka bërë hizmetin, ka marrë informatat mjerisht. Sektorit ushtarak. Po, këto janë punë të dhimbshme. Po, janë të dhimbshme, zotin Shtef. Por diskun e sektorit ushtarak, të cilën një person e ka pas. Kush? Në Tetov. Dhe ati ja kanë gjetë në shtëpi. Kush? Ja kanë marrë. Leni tash, me emën mos shkoj se nuk duhet të flitet. Kush do Se t'ja kanë familje dhe asnjë sektor tjetër nuk kishte dituri policia. Pse sektorin e policisë, të organizimit të policisë, asnjë të dhanë nuk i mur policia, dhe sot e kësaj dite nuk i ka. Sektorin e policisë. Se sektori i policisë nuk i mbante në shtap të dhanunat, po i mbante me një vend të mqefur i cili është i ndjerë tash. Zoti Aliu, edhe një pyetje për fund. Sa sot ndodhin këto lojra politike? Shumë shkurt ju lutem. Sa sot ndodhin këto lojra politike të kësaj natyre në vitin 2010? Sot është lëmë thiu, tërësisht. Sa i takon shërbimeve që të gjitha që kanë qenë janë ende sot këtu. Por
pak ndoshta mënyrë më të sofistikuar. Asnjëherë shërbimet sekrete sërbe nuk kanë qenë jashtë institucionit Ministrie Punëve të Brendshme. Këto punë njeriu me pak përvojë apo stërvitje ka mund t'i di, t'i hetoj, t'i nuhas dhe t'i përjetoj. Themun ai indjerimi i Allkovi qoftë me ndonjë taktik apo me një sinqeritet rasti, prosperitetit i ka dalë hakut, por nuk ka ditë prosperitetit të shfrytëzoj atë çështje. Prandaj ndoshta dhe ai njeri nuk pati jetë të gjatë. Ai njeri lishoi për 1912 vetmin rast në historisë shqiptarëve që shërbimi jep dokument se filani është viktim e maltretimit fizik të i mase. Për herë të parë, partia e merrat dokument dhe bëhet varrimi. Njësoj nga maltretimi ka vdek edhe Rametli Halili. Nuk është çështja atak zemre mund t'jetë edhe nga tmerret që ja kanë bërë aty, personale dhe plot të tjerë. Dua të them se është mirë pak nga vetja, nga guaca të hapemi, t'i shohim sendet, mozaikun t'a kompletojmë, por besoj se prosperiteti si institucion politik nuk bëri në ecje hapa për ta pastruar atë që si duhej apo që e damtonte. Të shpresojmë se kjo emision do të jetë një piknisje për të hedhur dritë. Të ecë në fund të trenit. Dhe kjo është një punë e dhëmshme, prandaj pyesin njerëzit prosperiteti. Kjo është një dashuri e parë e këtij populli, mjerisht me pasoja të pavolitshme. Mysafirë të nderuar, faleminderit që ishit sonte në studio të hapur. Faleminderit edhe për juve që Mendoj qofshi, urdhroni prap, i ftoni, naftoni, do të organizoni edhe një përgatitni tema, do të thirrin edhe njerëz tjerë se ka shumë për të. Përgatitni para debat, mos u kurseni. Gjithsesi. Merremi vesh çka mundet kontribohet. Gjithsesi. Është mirë me qetësi dhe njërë të menqër, sendet me sinceritet si tash të thohen. Të thohen traçë, po. Dhe kështu ndërtohet edhe historia, edhe baza. Se mund ndodhë përsëri e njëjta gjë. Mbas 20 vjetëve harrohen gjërat, edhe nëse nuk vinë gjenerata të reja dhe mund të binë në kurthet e njëjtë. Prandaj është mirë të zbardhet krejt rasti, të dihet realiteti, edhe mos na përsëriten të këqijat. Shikues të nderuar, ndoqët pra bisedën me mysafirët e mi në studio sonte, zotin Hysen Haskaj, zotin Shenasir Exhepi dhe zotin Eshref Aliu. Ne tentuam të hedhim dritë mbi një pjesë të errët të historisë son pas vitit 1990 e këndej. Nuk e di sa ja kemi arritur qëllimin, megjithatë koha do të dëshmojë. Ky emision le të shërbejë si piknisje për gjeneratat tjera për të hedhur më tepër informata mbi atë që ka ndodhur në atë kohë. Mirupafshim deri në emisionin radhës.